Përshëndetje. Sot dua ndaj një shqetësim për gjithë shoqërinë shqiptare. Për kompanitë celulare. Janë dy kompani. Dhe ato diktojnë çmimet në treg. Nuk ka në asnjë vend tjetër të Bashkimit Evropian që një shtet të ketë vetëm dy kompani celulare. Detyrimisht ata abuzojnë me të gjithë ne. Personalisht do të marr pa diskutuar që si gazetar më kanë ardhur qindra ankimime për One. Çfarë ndodh? Personalisht kam edhe telefonin e shtëpisë, ashtu si kundër edhe internetin e shtëpisë me One. Sa e ndodh një defekt, marr numrin One dhe gjysore do presësh njerë, pastaj del njëra thot do kemi këto dhe I them çaj hallin. Kurse si nuk zgjedh thot, ja po e shikojmë e ke në rregull, shikoj edhe një herë, lëviz këtë, me ditë të tëra. Dhe kur I them që I ka lëvizur të gjitha, I bëj sepse tashmë jam mësuar me këto probleme, nuk t'japin zgjidhje, absolutisht asnjë zgjidhje, me ditë të tëra. Madje më them, kur I them njëri, po silleni një teknik, duhet sillim nesër pas nesër, I ikën dhe një muaj. Dhe fare pa internet. Me kuptoni si çfarë ndodh apo jo. Dhe shpesh herë lëshoj mesazhe që u rregullua linja, jeni në rregull tani. Domethënë pa mbaruar, pa ardhur asnjë teknik, pa marrë asnjë telefon, pa sqaruar asnjë gjë, e kupton? Madje ato dhe të provokojnë, të bëjnë depresion. Pse të bëjnë presion? Sepse vetëm kompanitë celulare kanë të drejtë të nisë mesazh. Ti nuk ke të drejtë ti nisësh mesazh atyre. Pse ndodh kjo? Me çfarë drejt? Kush janë ata që na detyrojnë ne ti lexojmë ndërsa ne hallin ton të mos e lexojnë? A ndodh kjo në ndonjë vend tjetër të botës? Ç'është ky mesazh që vetëm kompanitë celulare kanë të drejtë të nisin mesazhe, ne s'kemi të drejtë. As të ankojmë, as që e mall, as të komunikojmë, nuk komunikojmë dot. Sepse thash edhe me linjë që kanë për komunikim, do orë të tëra, pritje, japin muzikë, lloj muzikësh që edhe s'na pëlqejnë, jemi detyruar të dëgjojmë ata, të presim ata, ku vjen puna për lekët I marr në kohë. S'ke shans një minutë sepse me një pra ky është një problem të shqetësues. Shteti hesht, spaku hesht dhe të gjithë I vuajmë ne shqiptarët. Ne paguajmë si frëngu pulën, 2 fishin, 3 fishin, rrim dhe muaj pa internet dhe prap paguajmë. E kemi lidhur kontratë dhe s'ke të drejtë të largohesh, nuk po as do vesh edhe tjetër apo 2 janë. Si do bëhet me ne? A do zgjidhet ky problem? Dhe kush do ta zgjidhë? Jemi në hall të madh shqiptarët.